Situata me zjarët në Rodos i një gorë është jashtë kontrolit pasi frontet e flagve janë aktive aktualisht në disa fshatra aty ku disa shtëpi kanë marrë flak dhe banorët kanë marrë një mesaj për të larguar. Zjarë fiksit e vëndetarë ndodhe në zonë duke u përpjekur të vënë në kontrol situatën, por ajo mbetet jashtë kontrolit, por në Rodos situata vion të jetë emergjente. Më shumë se 30.000 persona, shumisa turistë huaj janë evakuar dheri më tani. Vende si Britania e madhe, një prej vendeve kryesore të rëgjinës të turistëve në Greqi, ka angazhuar disa avion për të larguar shtetasit e saj nga zonat e përfshira nga flakët, me mirat të tjerë janë akomoduar në përndërtesa që nuk rezikojnë nga zjari. Ndim të rëndësishme për vënjë nën kontrol të zjarëve në ishull po japin edhe avionat dhe helikopterët turq, që dërgua në fundjavë si që premtoj presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, por kriza e zjarëve në Greqi po përshkallzojt. Hartës në të gjithë vendin i ashtuar edhe disa vatra zjarë në ishullin e korfuzit, zjarët përfshin disa zona pyore pra resorteve turistike, duke dhe autoritetet e evakuojnë të evakuojnë banorët e zonave dhe turistët. Mediat greke thonë se me gjitha të situata është nën në kontrol, ashtu si edhe në vatrat të tjera të shfaqëra në ishullin e UBA.